bukur një këtë regucini shqiptar për Kosovë. Po që dit ke edhe u befasu një fjali që tha që shqiptarët janë besnik, janë kishte informacione për luftën që kishte ndodhë, janë isi për më tregon për vujtjet e shqiptarët, tha unë i kom dëgju këto dhe jam di me sakrificën që ka bëp popullë shqiptarë i Kosovës. Qojmë jetë mondinin këtë botë. Bile janë isi për më banë ligjerata, pa ka shumë kisha një farë një orijetë, njeriut Zoti i ka kriju katër botra. Bota kur fillon me ardhë, do të thonë kur është në barkë nënës fëmiju, kjo bota e berzojt, që është qënë, edhe bota e përjetëshme. E tha, nuk kem, këto janë kategorit cilat, ata që e besojnë Zotin, faktikisht nuk ngarkohen fort me këtë jetën e përkashme, me safer, të kaj, me këtë botën cilën jem në tani edhe pastaj Janisi po tregon edhe për formimin e tij, për edukimin, për u çudit më pyeti për nga je edhe pak u befasu, thash unë jam sociolog, jam profesor, jam interesu se para prakisht unë këtë farë injekcionin për edhe interesimin për hizmetin dhe për Gulenin, kisha se pas luftës të vërshun lloj-lloj grupimesh, edhe librat e tij u përkthyen në gjuhën shqipe, edhe më la mbres çfarë përkushtimi ja bën arsimit. Me që në vijë prej këti vokacionit edukativ arsimur, për mu ishte, bile kemë përorganizuar në grand, më kujtohet me ca kolegë, një promovim të për ca libra të ti, këna folë dhe ka qenë, kanë pas plot mësafir të ndërkomtarëve aty dhe ishte një... Qa ju tha, kur ju këtë regu që një shqiptarë prej Kosovë? Po që ditë ke edhe u befasu një farë mënyre, qatë që mujta me vërrejt, në kuptimin që ma tha një fjali që tha që shqiptarët janë besnik, janë të besës edhe njerës të cilët në fakt munën me kontribu në pacën rajonale, atje kështë aludimin për Balkanin përëndimor, që në tragova ta shmirë në mëdhe me këtë qështje, edhe ta është një kontribut që idetë edhe konceptet e pacës, jëtë dhunës, jëtë konfliktit, aje kështë e informacion edhe për luftën që kështë e ndodhë, janë isi për më tragon për vujtjet e shqiptarë, tha unë i kom dëgju këto edhe jam di me sakrificën që ka bëp popullë e shqiptarë i Kosovës në luftën që ndodhe në vitin 1999, ishte i njoftën për masakrat dhe tha duhet bëjmë lutje për gjitha viktimat cëllat janë, dhe më thonë... I bëni lutje? Unë bëni lutje, tha unë kam bëni lutje, tha vazhdimisht, për viktimat e luftës në Kosovë. Dhe jam la pak mboni kërështar, dhe pastaj hynëm në temat, në pyjtet cëllat i kësha pregadit, shukur që të pyjtet që po më i bënd të qka është lëvizja e izmetit, me qka mirët. Cëllat kemë përshtypjet pas intervistës me Gulenin? Përshtypja jam është me tonë drejten, aj njeri më fascinoj, më spari me thjeshtësin edhe me modestin. Aj njeri që është taku me ledert më të mdhej botënore. Në vitin 2015, aj është shpallë në listën e 100 personaliteteve që kanë apo shtrojnë ndikimin më të madhë në botë, dhe më thonë publik. Modestia, qëndria, nuk... Une e paramendova një njëri cili nuk ishë fare me ndjemalësitu aje. Edhe asë një fjallë nuk mujta me ndëgju, edhe në predikimit e ti kam nejtë një predikim që e mbajti për ishën bledhë, dhe me thonë, prej krejt botës njerës, tri gjenërata, tri e krejt erdhen me laptopë, me kompjutera. Ishte konferencës, a konë shmaba pas po, lizë masën e votin? Një fartakimi, që shme që një fartakimi që aje më bënd, e une beta se u dashke me lëtu, 30 nejt atje, u dashke me lëtu edhe për, koreshtja ime ishte që kishte kap trendet, ata 3